që ka nuk asë gjatë weekendi, do më thonë që ka nuk andodhë. Dira ke pasë në shumë bizi u kuen lakë po ndukët. Në vikendeve, dhe pëse unë gjithmonë po besoj që vikendeve vdjen me qenë me i qalë, kështu. Po që, apo fillojnë me mua me të po, njëtën? Po, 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 sepse se pas kanë gjarje më të rënda dhe më intereson shumë dhe atjetin. Okej, okay. Atëherë, kurdo që regjia është gati, fillojnë me fotën e parë. Për ndryshe, këtë vikend kemi pas ditë lindje të artistave tonë, kështu që është Bash Buta, i cili mbush 29 vjeç në vikend. Buta 29? Po. 28. Edhe ka qenë ky reagimi i partnerës së Butës, i cili e ka bërë ripost edhe në story. Urime dashnia jam e babi i Irinës. Të duam shumë, edhe është në foto edhe vajza e Butës. Ose Butës. Edhe vajzës në fjallë fjollës i duket. E ishte kjo një urim shumë i këndshëm. Kaljum në fatën tjetër, ku e kemi edhe një ditë lindja, është Fifi. Fifi mbush, faktikisht dhe që mbush i 30 vjeq, edhe ka qenë edhe reagimi i Adisit, ku ja ka uruar me këtë foto ditë lindja, tashme partnerës së saj, ku e ka falëndëruar edhe që ja knaq jetën, ka qenë ashtu description në Instagramin e tim. Kaljum në fatën tjetër, e që të kena me komentu pak. Pas shumë ndështë mbyllje cyve të produksionit, u përjashtu e i glacano, ka qenë gjesti ndaj meriton një kicit, ku e kanë detyru me marë këtë vendim, pasi që ja ka dirë gotën me virë në kokë më duket. Në sy. Okej. Okay. Edhe ka qenë këtë gjesti cili e ka përjashtuar automatikisht. Në mdoj që shumë e kanë të liru, në fakt, gjistë të sojna reagime që i ka vojtë diri tash, po duftë me ti më marrë një vendim. Në qysh, kur të shishme një sy, u kam pak... Sa të qoftë që Egle e ka mbajtë gjallë shpinë. Po, e vërtit. Po, duna prapë se prapë nuk të lerohet. Kur të shishme një sy, gjistë të Egle, s'pak në konë shumë dhënu, se. Shumë. Edhe këta jënë ka zu shumë të leru, si të pas përshë që qka ka bo. Po kje e fundit ke e ti për të mendoj. Nuk e di që ka ndohë, sakë. Edhe për meritonin edhe i linë pritet një vendim tjetër, të martë. Po që, përzdis, po besoj që du të me pas të qka. Qa ka ndohë sakt me Eglën? Eglëa shumë herë ka marrë vrejtja nga Big Brother, për shkak cilë së saj që i gjunë njerës, kanë qenë edhe me Rikë një incident, diçka me makarona, nuk e di. Këtëherë meriton një kiqit e ka hudha ashtu verën në synë, fëtyrja ka gjujtë, edhe ka qenë kjo një arsye e vendimet. E meritoni të me thonë synë. Nuk e dire se e keni pa, kur jepet vendimi dhe tash meritoni, ashtu gëzohet edhe ja bëhen në vjenë shumë keq. Është pa nga të smemë dhe ja të rikë vrejtjen edhe Big Brother, ku i thëtë kontrolo mikrofonin. Kujdes në fakt që mos me vazhdu më me provokime, përshkak që ashtu kështu ishte një situatë tensionuar edhe u përjashtu atash. A me ndonë që është bo bajat që kjo dhe me thonë hen edhe del? Po e kemi edhe Graciano, një cili u fot për herë të tretë në Big Brother. As mu nuk më do ka arsyeshme. Me dalë jashtë, më po... Mirë, po këta, para se me hynë në Big Brother, të rëshkoj një kontratë. Që nuk bënë as dhunë, as qarë, as ofendime. Në momentin që më bënë këto, pse i lejojnë prapë me vazhdu të njëtë në gjamë e bo, e ta është e gla delë, e përjashtojnë, Graciano henë. Në më thonë, shumë palidhje po bënë, nuk po ditë a shpi, a është hotel, është një reality show me rregulla, definitivisht tash do të mundemi pra me pas edhe Eglën në të ardhmen. Nuk i di aty çka fillu me hyjë njerëz. Ju shpëpitet sipas disa lajmeve që zdia kim në shobës që dhe Bardh dhe Sara mu futbol po i kanë bërë. Po nuk po e kuptoj. Në momentin që ti përjashtohesh si Sara, nuk e di kush dëshiron prapë syshme që me fut prapë. Sa e veç ka thyr rregullat e Big Brother. Nuk e kuptoj ku është e tolerueshme që me hi ajo prapë. Por që nuk shpresoj që është e vërtetë. Definitivisht se po i hub sensi, po kalojmë në fatën tjetër sepse ende kemi komentime të Big Brother. Ka qenë kjo foto e postuar nga Bardhi në Insta Story, ku e ka shuar luftarakja ime vogël. Kalojmë në fatën tjetër, ku ka qenë edhe një reagim ndaj saj, ndaj asaj foto, ku Sara ka shkruar, se qenë ka shumë largë me lexu prej këto ku jam. Vetëm një sekund, ka qenë një story
për bardhin, ku ka shuar ta dua mundin, disiplinën, qetësinë, shpirtin e bardh, ta dua dashurinë e urtë dhe çdo gjë tjetër të vogël që po më mëson për tjet. Këto ishin shumë qeta, këto Insta story, po që nuk vazhdoj me qenë e tillë, pasi që është kecu situata për shkak një situate në një emision, ku vajza që shihet në foto është një gazetare e cila fotën e bardhit e vendos në gjoksin e saj, edhe fotën e Sarës e kall tamam me shkrip, ashtu live. A është po, kjo Gabriela, mos ka... Tejta Rona, po i të ishin në emision. Gazetare? Po, gazetare. Edhe ka shuar bardhi, a ketë një torp, a ka cenzur për fyrjet këti nivelli. Oro fake edhe tje dhe ajo, Tejta Rona, kështë jeni, për dy klikime të e pranu që Sara s'ka bo kur gjo, të e provoku për çdo dalje që jeni të e bo, e mandej prekni kur reagon Sara. Edhe Sara është njëri, apo keni fillu mi ju besu aty në komentuzve me account fake. Stop me këto ofendime, bullizime, se e keni bo për spital çdo dit, a keni motra jo, e ka vazhdu ende reagimin e ti, po që për një menje gjest jo i mirë. Edhe nuk di që shlejohet edhe me u transmitu, po si që duket për klikime lejon që të gjatë. Po, pe bujnë të vetën, po që pra pasans. Pa këti për të. Kalojmë fotën tjetër, e kemi bardhin, Luizin edhe jetë mirin, për ndryshe... Që qërmu e këtë që kjo marra këse, në është asë skrytë, si në bajram, pa i po bashkë. Ka qenë jetë mirë i ftuar në një emision edhe ka ndohë gogja shumë edhe me intervistuesin edhe është përgjigjë shumë pytjeve që kemi mujtë me i pas në kohë. Për ndrysha i ka të reguar që mardhënja me bardhin vazhdon, raporti vazhdon edhe është pjesë ende e menaxhmentit, duke thënë që është kesh kuptuar gjithçka, gjërat vazhdojtë jenë të mirë. Ka pasur vetëm një krisje të vogël, po kur është pyetur nëse e kanë edhe Luizën nën menaxhimin e tij, ai ka treguar që asaj rrugë jemi dhe mendoj që po, pra që ka thuj se e vërtet që dhe Luizi do t'jetë pjesë e menaxhmentit të udhëhequr nga jetë mire. Ju urojmë sukses. Kalojmë një të gjatë dhe të lumtur. Vesa ende është duke u përfolur edhe pas daljes së saj, ka qenë historia në Instagram e cila është përfitur që mund të jetë ndoshta një... Më në tre që kam u këtë jo, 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 vetëm mund të jetë një story, po mendoj për situatet me Hejtin edhe Romeon, ku thot... O, ma mur menja, veç martë ke kesh me thonë, ta frish, se definitivisht, ose për ta najsen, se kjo najsen se që ka pove. Po, edhe ka shuar që nuk duhet... Nuk duhet gjithmonë ta tregosh anën tënde të historisë. Ta shka ka me tregu kjo, mirë po, saj po është komentus, gjithmonë shdo postim caj e lidin e me qiftin që janë, endë më brenda. Kalojmë fotën tjetër. E kemi Arbanën edhe Luizin, ku këtëherë Arbanës ju ka bo pyetja direkt nëse i ka kërku 600.000 euro për me udhëhequr Big Brother. Edhe qka ke ma e forta që nuk e mohoj hesh dhe të që i ka kërku, po që tha që nuk i bëj për para, është pasioni e më, dhe të nuk e mohoj që i ka kërku atë shumë, se zakonisht nëse se ka kërku kishton jo. Edhe në fund tha parët nërma që janë të nevojshme, për që fund që e për. Po, edhe është pyet gjithashtu edhe nëse do t'jetë me Luizën në Kosovë. Përgjigja saj ka qenë që unë po jetoj të tashmën jam mirë, gjithashtu një mohem nga jo, asë mohem nuk ardhur, mirë po një besoj që të dyja janë për teta. Sa më pengon kjo kur këtë famën edhe këtë ujo kemi apë ne, këtë rast ne publiku, dhe pas një kohë e del nuk përgjigjet mënyrën e duhen kur ja bën gazetarja pyetjen. Ti jesh apo të mos jesh? Jeni intervista të rralla të Arbanës që i bën, sa di unë. Edhe në këto është që u kanë shumë diplomate. Unë kam thonë, Elina e diskutu me dhe Irene Kalumen, a nuk jemi shumë të kudzem shumë me buë deklarata, është gjithmonë ajo me nejt lauki. Okej. A kemi regjia Kira? Spas ka vlera më.
Nuk kemi, kaq kishte sa i përket showbizit, një zhurmë si gjithmonë rreth personazheve të Big Brother që s'pona lojnë rehat me një farë mënyre. Qam kalon edhe për shtypje, për amë të më s'ka bëj. U diskutu kja e Bardit, si qëta shpë këtu kërë pash Luizin edhe Bardin, që u prish mardhenja, a më zdinti qka? Mardhenja Kjara Luiz, Bardi edhe Sara. Po, edhe ajo u kuën gjatë vikendit, po që... Po, një ofendim në komend, se ako pa. Ka gjatë në shumë pizit po dok në kështu, a? Ja këna njës pak, këna njës pak. Po që me njës me umor me detoje. Po, normal. Vec me zgjatë minutajë një një orë. Si kja jo, Kjara 3x, a unë, jo, Kjara 13 unë 3x, a? Po, dalimi me styre, ta, se ja këshim pojnë e shumë njajta. Po, oke. Që unë nësë pas në di për ta. Pri që pas që diska ka ndodhë. Po, që kja u kënë, që Mandia ka heke dhe Luizi Bardi followin e kështë. Apo vazhdojmë me qakarjet? Po. Se veç për shumë për zekë.